Për shëndetje të gjithëve, unë supa gatoj shumë dhe mundohem që familjes t'ja sjell në mënyra nga më të ndryshmet. Sot po përgatis këtë supë me brokoli dhe qumësht. Është recetë e thjeshtë, ka shumë pak përbërës, sigurisht dhe kosto të ulët. Në fillim të përgatitjes, shtypim dhe presim në pjesë të vogla 2 thelpin hudre. I shtojmë në tenxhere, duke i shtuar 50 ml vaj ulliri dhe me njëri transferojmë në zjarë. Unë këtë supë sot do e përgatis shpejt e shpejt me grirësin e perimeve. Presim 2 karota duke i prerë dhe duke i vendosur në grirës. Gati 200 gram me kungull e presim në kubik e bashkojmë me karotat në grirës, pulsojmë 2-3 herë dhe perimet janë coptuar dhe janë bërë në pjesë shumë të vogla. I zhvendosim perimet në tenxherën ku vaji është aromatizuar nga hudra. I bëjmë një përzierje, duke i shtuar pak kripë dhe natyrisht që do t'i vendosim kapakun dhe do t'i lëmë të zbute në tenxhere, ndërkohë ne do merremi me prerjen e dy specave të kuq. Janë speca të vjeshtës dhe janë tepër të shishëm në këtë periudhë. Ktu kemi një boçe brokoli, sigurisht që nuk do ta marrim të gjithë boçen, por do marrim vetëm 300 gram të saj, e presim në pjesë të vogla, duke marrë dhe nga kërcelli i brokolit. Këtë të mirë ka kjo grirëse, sepse nuk shkon asnjë gjë dëm, po grihen të tëra në këtë grirës. Pulsojmë 2-3 herë dhe perimet janë super. Duket kolor ngjyrash, sigurisht edhe shijesh. Si e shikoni, kungulli dhe karotat kanë rënë nga volumi, janë zbutur, është momenti të shtojmë specat me brokolin. Në tenxhere u bë një kolor ngjyrash. Natyrisht gjithmonë kur ka ngjyra, ka vlera ushqimore. I përzijem të gjitha. Do t'i shtojmë sërish pak kripë. Nuk do mungoj piperizi. I bëjmë një përzierje. Dhe sërish do t'i vendosim kapakun. Duke i lënë për 5 minuta perimet, marrin edhe një skuqe, por edhe zbuten shumë. Më pëlqejnë supat kremoze, ndaj do t'i shtoj 2 lukë me miell. Nuk do ta kaloj në frullator këtë supë, pasi perimet e prera në këtë mënyrë e bëjnë supën super të bukur, jo të pezishme me perime të mëdha, por edhe të shishme. 2 lukë me miell i vendosëm në tenxhere. I bëjmë një përzierje që të largohet ajo era e miellit dhe do t'i mbuloj me 1 litër e gjysmë ujë. Uji është i vluar. E shtojmë në tenxhere dhe me njerë tenxherja fillon të vloj. Dhe nuk më ngjelet gjë tjetër, vetëm ta rregulloj me kripë supën. Unë do t'i shtoj sot vegeta, vegeta është kripë me erza. Gati një lukë çaj me vegeta. Do t'i vendosim kapakun dhe do t'a lëmë të vazhdoj të zihej për 10 minuta deri në 15. Pasi ka zjerë për 10 minuta, kjo është dhe konsistenca e supës, në këtë moment do t'i shtojmë qumështin. Një gotë të ujë, gotat janë 250 ml shë me qumësht. Qumështi është qumësht fshati dhe është me yndyrë të plotë. Do t'a zjerim dhe 5 minuta dhe më pas do t'a largojmë nga zjarri. Ka zjerë për 5 minuta supa, të gjithë përbërësit janë lidhur, është momenti për ta shërbyer. Në këtë kohë virozash, kjo supë është e shpejt, është e shëndetshme dhe plot e përplot vlera ushqimore. Në fund fare, vetëm pak piper të zi të freskët, majdanos dhe supa është gati. Unë thjesht do ta shoqëroj me një sallatë dhe kjo është një vakt i plot. Ju falenderoj që më ndiqni.